Në kishën Apostull Pavli, shënasti në Durrës, është kremtuar sot e djela e mbylljes së fjetjes së Hyjlindëses. Në datën 15 gusht, të krishterët ortodoks kremtuan fjetjen e Hyjlindëses dhe gjithmonë Vigjëreshës Mari. Ditën e sotme përbën dhe mbylljen e kësaj feste që quhet ndryshe dhe Pashka e Verës. E kremtja e fjetjes së Hyjlindëses shoqërohet me dy javë kreshmimi. Kjo festë e quajtur dhe Marja është për të përkujtuar vdekjen, ringjalljen dhe lavdërimin e nënës së Krishtit. Ajo shpallë që Maria u mor nga Perëndia në mbretërinë qellore të Krishtit dhe përmbushjen e ekzistencës së saj trupore dhe shpirtërore. Hyjlindësia e të rëshenjtë të bëhet shkalla në përmjet të cilës Perëndia zbritet në tokë dhe njeriu u ngjit drejt Perëndisë. Ajo është tempulli i shenjtëruar ku Perëndia denjoi të banoj. Hyjlindësia e të rëshenjtë është mburja e virgjëreshave, gëzimi i nënave, mbështetja e besimtarve dhe vendi ku banoi shpirti i shenjtë. Të kremtet e kishës ortodokse janë diakronike, por dhe aktuale. Në këto ditë vështira, ku të gjithë kërcënohemi nga ky virus i mistershëm e vrasatar, ku jetët tona kanë ndryshuar, ku pasiguria për të ardhmen shtohet, e kremtja e fjetjes së Hyjlindëses na jep kurajo, forcë dhe siguri.